Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar sot një takim me fermerët ku ka prezantuar masat e ndërmarra nëpërmjet paketës së rezistencës sociale. Kryeministri u shpreh se qeveria ka shtuar edhe 500 milion lekë për të subvencionuar naftën e fermerëve në mënyrë që ta blejnë pa taksa. Por teksa prezantoi paketën e rezistencës, kryeministri u shpreh se investimet publike janë ndërprerë për shkak të rritjes së kostos kryesisht të hekurit. Kryeministri e justifikoi këtë me vendimarrje të kompanive dhe qeveria ua ka pranuar për mos të shtuar vlerën e investimit. Sot që flasim, në Shqipëri ka ndaluar pjesa më e madhe e investimeve publike dhe private, ndërtimet. Pse ka ndaluar? Ka ndaluar sepse hekuri është rritur tre fish. Pse ka ndaluar dhe janë duke ndaluar për ditë investimet tona? Sepse kontratat tona me ndërtuesit për tunelin e llogaras, për investimet e tjera, janë me çmimin e hekurit tre herë më pak. Sa i përket mungesës së prodhimit dhe përpunimit të naftës vendase, kryeministri Rama e justifikoi me faktin se nuk ka kompani të huaja që marrin përpunimin e naftës shqiptare për shkak të kostove të larta.